Sot Komisioni Etikës përjashtoi 6 deputetë të tjerë të Partisë Demokratike. Ne do të flasim me kolegen Arestina Skënderi, e cila ndodhet pranë selis kuvendit në këto momente. Arestina, të përshëndes. Për sa deputetë është kërkesa për përjashtim këtë herë dhe cilat janë pretendimet e majorancës që vinë me këtë kërkesë? Atëherë janë 6 deputetë të tjerë të Partisë Demokratike të cilët ditën e sotme Komisioni e Etikës, sekretariati pra ka marrë një vendim për t'i përjashtuar nga kuvendi me ditë të ndryshme sa i takon pjesës së punimeve brenda sallës së Parlamentit. Është deputetja Lindita Medalia që është përjashtuar me 5 ditë, Greta Bardeli me 3 ditë, Edmond Spau me 10 ditë, Oert Bylykbashi me 10 ditë, Elda Hoti me 10 ditë dhe Sorina Koti me 10 ditë. Pra kemi, le të themi, një diferencim mes deputetëve për sa i përket dënimit, në thonjë se nëse mund të themi që sekretariati e etikës i ka dhënë këtyre parlamentarëve demokratë. Ndërkohë që pretendimet e socialistëve sigurisht ngrihen me atë kaos që ka ndodhur herën e kaluar në seancën e shkuar plenare, ku duhet thënë se deputeti Edmond Spahu kishte gjatë gjithë kohës që u mbajt seanca e frytë bilbilit. Deputetja Elda Hoti godiste tavolinën me një shishe uji. Pra ishin veprime të cilat sipas socialistëve nuk duhen lejuar dhe parlamentit i duhet thyer normaliteti. Ndërkohë që sigurisht pjesë e këtij arsyetimi që pse socialistët kërkojnë përjashtimin e këtyre deputetëve ishte edhe për bllokimin e foltorës së kuvendit. Dua të rikujtoj se herën e shkuar ndonse një pjesë e demokratëve parlamentarë ishin përjashtuar dhe po protestonin jashtë, kolegët e tyre brenda seancës plenare e bllokuan këtë sallë dhe nuk i lanë deputetët e majorancës socialiste të vinë në foltorën e kuvendit por të flisnin, por folën nga vendi i tyre, pra sa i përket çështjeve të rendit të ditës që patëm në punimet e shkuara të parlamentit. Arestina, janë sot prezente gjithë deputetët e përjashtuar dhe si kanë reaguar të djathët për këto përjashtime? Atëherë, sa i përket prezencës së deputetëve, ka qenë i vetmi deputeti Edmond Spau, i cili ka ardhur, është arsyetuar në lidhje me sjelljen e tij që ai ka pasur në parlament, duke cilësuar se ka të arsyetuar për shkak se majoranca socialiste nuk po lejon që opozita të përdorë makinacionet që ja lejon pra kushtetuta në mënyrë që të krijojnë aksion opozitar brenda parlamentit. Jo vetëm fjalën, por gjithashtu ai ka theksuar dhe komisionet hetimore nuk janë lejuar nga kjo majorancë që të ngrihen ndaj edhe vetmja mënyrë që deputetët opozitës të reagojnë në parlament për këtë sjellje të socialisteve është me anë të atyre veprimeve që i kemi parë në seancën e shkuar plenare që të mbahen nga vetë deputetët e Partisë Demokratike. Sa i takon pjesës tjetër të deputetëve, ata nuk ishin të pranishëm, por me anë të shkresës do t'i dërgohet edhe le themi pezullimi që ata kanë marrë në lidhje me përjashtimet pra që patën nga salla e kuvendit me kërkesë të socialistëve. Rregull, Arestina, tashmë në vijim protesta është kryefjala fjale e opozitës, le të themi. Kemi dhe një orar të caktuar të mbajtjes së saj. Çfarë dim më shumë? Atëherë, mund të themi që ditën e djeshme u vendos që nga drejtuesit politik të Partisë Demokratike që protesta e 3 marsit të mbahet përpara kryeministrisë në orën 12. Ky ishte vendim i marrë nga dita e djeshme i dal nga kjo sallë, e cila në fakt një pjesë e fjalës së Zotit Berisha ishte live, ndërkohë që pjesa tjetër u bë me dyert të mbyllura. Sa i përket kësaj proteste, sigurisht nuk do të jenë vetëm strukturat e kryeqytetit ata që do t'i bashkohen, por edhe qarqet e tjera. Organizimi do të jetë së të paktën deri më tani dihet si në protestat e tjera, pra do të ketë podium, do të flasin politikanët, drejtuesit e forcave politike, pjesë të përfaqësues të partive politike, por gjithashtu edhe përfaqësues të shoqërisë civile. Ajo që mbetet për të parë Kristi është edhe në lidhje me vendimin që gjykata atë ditë do duhet marrë sa i takon shqyrtimit të kërkesës për çështjen e vulës së partisë. Pra kujt do t'i takojë vula e partisë? Gjykata apelit në 3 mars do të mblidhet dhe do të jap një vendim në lidhe me këtë çështje dhe do duhet shohim se cili do të jetë edhe reagimi i demokratëve pasi siç e dim nga informacionet paraprake kjo mbledhje e gjykatës do të bëhet paradite ndaj edhe deri në orën që demokratët do të kenë mundësi për të mbledhur do të kenë mundësi që ta marrin vesh lajmin përpara se të mblidhen në protestë dhe aty duhet parë se cili do të jetë reagimi i tyre në rast se do të aprovohet pro tyre kërkesa nga gjykata apelit apo nëse do të ndodhe kundër. Sigurisht, mbetet për t'u parë. Falenderoj Arestina për raportimin.